Mos funksionimi ende i gjukatës kushtetuese, por dhe ligjiris gjedhor vazhdojnë të mbajnë penge curin integruese të vendit ton. Gjasat janë të pakta për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare për Shqiprin dhe për Macedoninë e Veriut për këtë të fundit shka kështë bërë edhe vetoja e Bulgarisë. Ne do të diskutojmë këtë çështje, këtë zhvillim me zotin Gjergji Vurmo, që është drejtor programi pranë Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim. Zoti Vurmo, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Pra, si kur se e tham dhe në nisje të këti lajmi, mos funksionalizimi ende i gjukatës kushtetuese, por edhe kodi i ri zgjedhor që kanë gjallur kaj shumë diskutime, kaj shumë debate për mënyrën e emiratimit të tij të akuzuar jo, shpesher jo në mënyrë konsensuale dhe që tashmë pritet edhe një opinion nga ne Komisionit të Venecias në datën 10 dhjetor, pra janë dy çështje të cilat janë përmendur edhe në deklaratën më të fundit të ministrit të shtetit gjerman Michael Roth. Sa shanse ka të mbahet konferenca e parë ndërqeveritare, kur duhet kujtojmë që fjalën e fundit për të e ka Këshilli Europian që mbahet në datat 10 dhe 11 dhjetor. Për të mbajtur konferencën e parë ndërqeveritare brenda këtij viti do thoja zero shanse. Për të marrë një vendim pozitiv për ta mbajtur eventualisht gjatë vitit tjetër, po ashtu do të thoja shumë pak për të mos thënë sërish zero shanse. Për dy arsye, e para sepse progresi jonë me kushtet, me plotësimin e kushteve të vendosura për konferencën e parë ndërqeveritare nuk është shumë shprehzdhënës dhe së dyti po ashtu për shkak të faktit që track recordi që ne kemi provuar ndër vite dhe sidomos gjatë këtij viti për të ndjell sado pak optimizëm, qoftë tek vetja jonë, por qoftë edhe tek partnerët, tek vendet anëtare të Bashkimit Evropian, është lëmjaft për të dëshiruar, kështu që nuk besoj se do të duhet presim lajme pozitive deri në fund të vitit. Ndërkaq që po ashtu edhe klima politike në vend nuk është dha aq e mirë. Megjithëse tashmë përqendrimi kryesor vëmendjen e ka marrë pandemia, por nuk do të harrojmë për planet e vazhdueshme mes kryeministrit dhe presidentit apo edhe mes kryeministrit dhe opozitës të jashtë parlamentare. A janë dhe këto një ndëshkim të këtij procesi, do të ndikojnë edhe këto, le të themi, deri në zgjedhjet e vitit të ardhshëm, pra kjo klimë e polarizuar që ekziston në vend? Patjetër, do thoja patjetër, megjithatë klima politike e acaruar apo mjaft e tendosur ka qenë një nga karakteristikat që ne na ka bashkëshoqëruar vazhdimisht në kuadrin e procesit dhe kam përshtypjen që shumica e vendeve anëtare e marrin mirë qen, sidomos kur afrohet periudha e zgjedhjeve, që një klimë e tillë do ta bashkëshoqëroj ofertën tonë për të antarësuar drejt në Bashkimin Evropian. Unë besoj se vendet anëtare të BE-s, duke pas parasysh po ashtu edhe skepticizmin e shprehur edhe haptazi nga ana e disa prej tyre, do të presin edhe zgjedhjet e vitit që vjen, zgjedhjet e 28 prillit, para të marrin një vendim për konferencën e parë ndërqeveritare. E shihni këtë skepticizëm që mund të ndryshoj dhe këtu referojmë edhe Holandës, e cila ka shfaqur hapur, le të themi, qëndrimin e saj skeptik ndaj vendit tonë. Pra shihni një ndryshim të qëndrimit të tyre? Shikoj, nuk është vetëm Holanda, janë disa vende të tjera, Danimarka, vende të tjera. Pavarësisht se Holanda është shndërruar në tabelë qitje këtu në Shqipëri. Po ka që ndoshta më drejt për drejt. Po, patjetër. Të qenë i drejt për drejt është një karakteristikë e kulturës atij vendi dhe unë do thoja në rastin ton është mjaft ndihmues, se ne nuk kemi përse atakojmë qoftë atë si vend anëtar apo qoftë edhe vendimin tyre për të justifikuar disa dështimet tona, të cilat qartësisht ua kemi bërë të qartë jo vetëm të tjerëve, por edhe vetes son ndër vite. Fakti që ne gjatë këtij viti nuk duhet të prisnim ndonjë outcome pozitiv nga mbledhja e ministrave gjatë kësaj jave, u bë e qartë që në shtator minimalisht që do të ndodhte kështu. Gjatë dy muajve që vijuan, thjesht aktorët politik kanë vazhduar luftën e tyre politike brenda të brenda. Për mundet fjallë ndështim,
Përse dështim, përse, ose le flasim për procesin integrues në Shqipëri të vendit tonë, përse bëhet kaq i vështirë? Mungon në vullneti i klasës politike shqiptare? Unë do thoja që është tërësisht çështje vullneti. Ne mund të, nuk kemi arritur akoma në atë pikë kur ekziston vullneti politik dhe ne do duhet mendojmë për kapacitetet teknike dhe kapacitetet të tjera të vendit ton, qoftë administratës, qoftë aktorëve të tjerë të procesit, siç janë ekonomia, operatorët ekonomik apo edhe aktorët të tjerë. Si mund të kapërcet kjo? Si mund të kapërcet kjo fazë? Shqipëria i di tashmë detyrat e saj, kushtet janë të përcaktuara. Prej muaj tashmë. Minimalisht duke u munduar për të bëjmë maksimumin dhe këtu varet tërësisht nga politika shqiptare, sidomos nga aktorët që janë në pushtet, që minimalisht mos i hapin vetes pun duke nxjerr kushte të tjera. Unë kujtoj vitin e shkuar për shembull, kur nuk ishte as pak, as një nga kushtet dhe as nuk diskutoi që çështja e paketës antishpifje mund të bëhej kusht për integrimin. Pavarësisht se u paralajmëruan aktorët politik, qeveria saktësisht, ata vazhduan me planin e tyre dhe ja ku jemi sot pas 12 muajsh kur e kemi këtë një nga kushtet për hapjen e negociatave. Ka disa kushtet të cilat janë vërtet teknike, funksionalizimi i gjykatës kushtetuese apo funksionalizimi i gjykatës së lartë, janë procese të cilat do të marrin kohën e duhur për shkak edhe të ritmit të procesit të vettingut, por minimalisht për proceset të cilat varen tërësisht nga politika, unë them që politika duhet të gjej kurajon për të mos u bërë penges. Kjo kërkon vullnet jo vetëm nga aktorët politik që janë pushtet, por unë do thoja që do të ishte mirë politika në përgjithësi në pushtet dhe në opozit të mendonte për një marrëveshje të madhe. Pozit, opozit, pavarësisht se kush është në pushtet në një moment të caktuar. Ajo mbështetje deklarative ndaj procesit të integrimit evropian të jepet edhe si mbështetje konkrete, pa kushte, pa kushtëzuar procesin edhe në terma konkret. Do të thonë lojrat politike të qëndrojnë jashtë procesit të integrimit evropian. Kjo është disi utopike, më duhet ta pranoj, është e pamundur që të paktën këta aktor politik me këta mekanizma aktualisht që kemi, mekanizma të llogaridhënies së tyre dhe mekanizma që sigurojnë transparencën e tyre edhe ndaj publikut, edhe ndaj llogaridhënies, është shumë vështirë që një marrëveshje e tillë të ndodhë në praktik. Zoti Vurmo, ju falenderojmë, po. Ju falenderojmë shumë për intervistën. Gjithë mirat. Faleminderit edhe juve.